Oratori Don Bosco në qytetin e Shkodrës rezervoi një ditë të veçantë në pedonalen e qytetit, ku morën pjesë qindra fëmijë dhe të rinj. Këtë vit aktivitetet kulturore përkonin edhe me 175 vjetorin e hapjes së oratorit të parë. Çdo vit me 8 vjetor festojmë për vjetorin e themelimit. Është faktikisht tash 175 vjeç që themelu Don Boskoja. Ka një 25 vite që është në Shkodër. Edhe krahas aktiviteteve që bëjmë gjatë gjithë vitit për edukimin e të rinjve, këtë ditë kemi dëshirë me bashkënda edhe me qytetin e Shkodrës, do me thanë që organizohen një shfaqje, lojra të ndryshme këtu në pedonale, mënyrë që të mund marrin pjesë edhe kalimtarë të ndryshëm, fëmijët edhe të rriturit. Oratori faktikisht ka filluar nga Don Bosco në Torino në vitin 1841. Pastaj pak nga pak e shapur në tanë botën. Gjatë 25 viteve në qytetin e Shkodrës, oratori është kthyer në pikë referimi për mirat të rinj të qytetit. Knasia që merr për fëmijët, të ndihmoj fëmijët të bashkëveprojnë me ta, të u përfshi pjesë lojrave të tyre, është një knasi shumë e madhe dhe besoj që kjo është gjëja kryesore që ne të rinj shkojmë edhe rrim në oratorin Don Bosco. Edhe që e bëjmë oratorin Don Bosco me ecë dhe me pas këtë temën që kanë orator si në Shkodër por edhe në anë të tjera të botës. Oratori Don Bosco është një qendër rinore që drejtohet nga priftërin salezian. Synimi i saj është promovimi i vlerave edukative përmes kohës së lirë.